Rjetet shëqërore janë më të rezikshme për meshkujt se sa për femrat, si pas një studimi me 1500 përdorues të internetit në shtetet e bashkuarat Amerikës dhe Britaninë e madhe. Ky studim të regon se meshkujt nuk e kanë problem që në profilet e tyre në Facebook të pranojnë kërkesat e njerëzve të panjohur, sidomos nëse fotot e profilit të regojnë femrat të bukura, të deklerojnë vendodhen e tyre, të lënë profilin të hapur për të gjithë dhe nuk të regojnë të kujdeshën përsej përket kushteve të sigurisë të profilit të tyre. Në këtë mënyrë ata janë pre më e lehtë e krimeve kibernetike. Studimi të se 65% e femrave nuk pranojnë kur kërkesa miqësie nga njërës të panjorë, nërsa përqindja të këmeshkujt zbret në 50. U vrejt se shumica e meshkujve pranojnë kërkesa dhe vajzave të pukura, nërsa femrat hezitojnë, kur i vjen një kërkes miqësie nga një mashkull i pashëm. Nërko një njarje e pazakont, që ka lidhje me Facebookun ka ndodur në Iowa të shtetëve të bashkuarat Amerikës, Një grua e quajtur Jennifer Kristen Harris i furi zjarin shtëpisë të shoqës e saj, Nikki Rasmussen, sepse kjo e fundit e kishte hequr nga Facebooku. Incidentin ndodhi kur Rasmussen po flinte me bashkëshortin, por fatmirësisht të dy dolën në kohë nga shtëpia.